Përshëndetje, unë jam Jolanda. Jam Feleko. Unë jam Nirvana. Unë jam Irma. Unë jam Sana. Unë jam Dava. Unë jam Lindita, në profesion jam arsimtare, aktualisht mësuese në shkollën e mesme të bashkuar Gjergj Kasteroti Bas. Arsimtare. Aktualisht për momentin jam e përzgjedhur si anëtare e Këshillit Bashkiak në listën e Këshilltarëve të Durrësit. Vi nga fusha e arsimit. Këto 2 vite unë punoj në institucionin e prefektit Qarkut Shkodër, sekretare e përgjithshme. Jam profesion juriste, aktualisht punoj avokate. Kam punuar si pedagoge në Universitetin Luiq Kurakuqi të Shkodrës. Sot jam deputete e Kuvendit të Shqipërisë. Jam nën e 2 fëmijëve, arsimtare të jetën. Sot jam 63 vjeçe, kam dalë në pension. Jam aktualisht qysh në vitin 2011, jam anëtare e Këshillit Bashkiak. Se të fitonim në vitin 2011, ne të mbështetur nga DVDP-ja, organizuam disa aktivitete. Dhe shikonim se duke mbështetur njëra tjetrën, këto aktivitete zhvilloheshin dhe më mirë. Dhe prandaj menduam që të përfshiheshim në një rrjet ku gratë të mbështesin njëra tjetrën. Pasi u futëm në Këshill Bashkiak, ky bashkëpunim ishte akoma më i mirë. Dhe ne jo vetëm që krijuam rrjetin e këshilltarëve bashkiake, ku bënin pjesë zonja Felek Brajlin, Mia Përdita Çoku, zonja Irma Kopiku dhe unë, të 4 nga 2 forca politike, PS dhe PD, por në shtrim edhe më lart e shtrim rrjetin ton. Ne u lidhëm dhe me këshilltare nga Qarku i Lezhës, nga Mirdita, nga atë dhe bashkëpunonim mjaft mirë me njëra tjetrën. Dihet se ky rrjet nuk qëndroi vetëm në rang Këshilli Bashkiak, po ushtri edhe në lidhjet tona, sepse ne ishim gratë të cilat merreshim me ngritjen e forumeve, ne ishim gratë që kishim dalë nga forumet. Domethënë nuk ishim gratë që kishim dalë si persona, po ishim nga forcat politike dhe nga forumet. Prandaj ky rrjet ushtri shumë gjerësisht vetëm me një qëllim, që të shërbenin qytetit tonë. Fillim vjen me disa ëndra, kujtos se do të bësh gjithçka, por nuk ka rrjet gjithçka, dihet ajo. Ti je femër edhe të merresh me politik, nuk është e lehtë. Pasi duke ardhur nga një shoqëri maskiliste, duhet ta besojnë gjithë secila femën që e bën këtë hap, që duhet të mbajë mi supet e saja, punën, shoqërinë, familjen, lodhjen dhe kohën që do të shpenzosh për të hyrë në politikë. Gjithmonë kam pas qejf që të shërbej qytetit tim. Përveç si edukatore, si pedagoge, më ka pëlqyer që të shërbej një mundësi është edhe të merresh me politikë. Kur u futën në politikë, u futën në mënyrë të natyrshme faktikisht. Pavarësisht se pasioni ishte, ekzistonte. Por u futën në mënyrë të natyrshme, as vetë, do të thënë pa e kuptuar dhe vetë mirë. Aty pashë kishin nevojën, në fjalë edhe një mbështetje, sepse aty politika është një profesion në vete. Edhe që t'jetë një profesion në vete, kishte nevojë për trajnime, kishte nevojë për shkolla, kishte nevojë edhe për mbështetje financiare. Ne kemi luftuar, besoj se dhe ne kena kontribuar, që sot jemi në këtë situatë, që gratë të jenë në numër më shumë në këshilla bashkiake. Por, në që tashti është fiks për treguar se gratë janë të zoja për të qenë
të forta sa dhe burrat, por një grua absolutisht nuk mund të jetë e fortë nëse nuk është ngritur kështu profesionalisht. Lobum fuqishëm nëpërmjet buxhetimit gjinor që bashkia të akordonte një shumë të veçantë për shkollat. Aty ne na lindhi ideja pse jo t'i pasuronin bibliotekat me disa nga librat që ato bibliotekat shkollave nuk kishin mundësi t'i blenim. Duke pas parasysh programin e shkollave përkatëse, ne hartum një listë me libra dhe mendum që ato libra të ngeleshin në vite. Projekti i LDP-s, na dha një mbështetje financiare për të organizuar një diagnostikim të kancerit gjirit për një numër të caktuar grash, që për qytetin e Lezhës ishte afërsisht 150, shkallë qarku, rreth 400 gra. Unë mendova dhe propozova me fjalë që të kryenim një diagnostikim të kancerit gjirit dhe të qafës së mitrës. E filluam me listat faktikisht, vazhduam me fushatën derë në derë. Ajo që përfshinin ishin gratë nevojë faktikisht. Kjo ishte edhe ajo qëllimi që aty të sensibilizonim gratë që diagnostikimi i hershëm është i barabartë me një shërim. U arrit një diagnostikim dhe vendosja e diagnozave për shumë gra, domethënë që ato parandaluan gjëra që mund të çonin ndoshta edhe edhe në humbjen e jetës. Gjërat e deri këtu kanë qenë shumë të ndezura, do të ne shikoj si armike një grua të një force tjetër politike dhe njëkohësisht po ashtu shikonte edhe ajo. Tani mund të them që mund shkëmbesh eksperiencat shumë mirë me çdo ashtu ide që atë ketë në kokë. Dhe në fund të fundit gjithsekush lufton për bindjet e veta, për qasjet e veta, aty është dhe gara në mes, sepse ty t'jep një horizont tjetër. Ky rjet i mbështetur nga LDP-ja ka pas diçka se gjithmonë ka vepruar konkretisht. Ka qenë më lidhur me qytetarin. Trajnimet e një pasnjëshme që kemi bërë ne si gra këshilltare na kanë rritur. Them drejten, nga 45 këshilltar që kishte Bashkia Shkodër, vetëm 7 ishin gra. Dhe ku mund të flitësh për buxhetim gjinor me 7 gra? Dhe megjithse ishim aq të pakta në numër, ne përsëri me aq mundësi dhe me aq mbështetje fjalën tonë gjithmonë e kena thënë. Kuptohet duke qenë pjesë e vendimarrjes, ne krijuam eksperienca duke parë se si funksionojnë ligjet, si funksionon mbështetja, domethënë për të kryer ato ide që kishim ne, si ishim zot të jepshim mendimet tona në komisione. Tash sot unë besoj se kam më të lehtë, pavarësisht se ka pak kohë që kam filluar, unë do ta kem më të lehtë për të qenë pjesë aktive në parlamentin shqiptar. Rjeti bëri që ne të hedhim te mentalitetin, të hedhim te kufizimin dhe çfarë morëm nga rjeti ne t'ua japim me shoqeve tona. E shikoj si domosdoshmëri, jo nevojë, domosdoshmëri. Deri sot ishim më shumë në nivele lokale, në nivele bashkie. Reforma territoriale bëri zgjerimin e pozicionit gjeografik, po mos harrojmë se gratë në përfshatëra nuk janë si gratë në qytet. Sot flasim për një reformë territoriale, për një bashki të madhe, që do të thotë edhe një qytetrim. Jo vetëm zgjerim kufish, domethënë po zgjerim kulture e më gjatë. Atëherë këtu e shikoj shumë të nevojshme, sidomos për gratë e komunave, që tani janë gratë bashkisë faktikisht, këtu e shikoj domethënë një domosdoshmëri. Ka grane për komuna që kanë emrin si anëtare këshilli, por në fakt në mbledhje shkon burri. Atëherë mendoj si ai fëmia që ka filluar të eci. LDP-ja ne na mësoi pak a shumë si të ecim bashkë, jo se kemi ditur. Ne gjithmonë kemi ditur të ecim bashkë, por na bashkoi dorë për dorë.